Shumë i nderuar i Baciri Fat Jashari, nderuar antar të familjes Jashari, e nderuara presidente e Republikës Kosovës, Vjosa Osmani Sadriu, i nderuar i kryeministër i Republikës Kosovës Albin Kurti, nderuar zëvendës kryeministra dhe ministrat kabinetit qeveritar, të nderuar ambasador të shteteve mike në Republikën e Kosovës, të nderuar familjar të dëshmorëve, përfaqësues të organizatave të ndalja nga lufta e ushtrisë shërbëtore të Kosovës, të nderuar përfaqësues të bashkësive fetare, i nderuar president Sejdiu, i nderuar qytetar të Republikës Kosovës. Mirë se keni ardhur për ta shënuar në kuvendin e Republikës së Kosovës 26 vjetorin e epopesë së ushtrisë shërbëtore të Kosovës dhe për ta nderuar sakrificën e jasharve. Po ju lusë që të ngrijemi në këmbë, fillimisht për ta nderuar himnin ton shtetëror dhe himnin ton këmbëtar. Tash të nderuar të praneshëm, po ju kërkoj që me një minut heshtje të nderojmë të rënët e jasharve, por edhe të gjithë të rënët për lirinë e Kosovës. Lavdi.